Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Plas sheri keq, Valbona dhe Gerta kapen peleshkoke. Një ngjarje e pazakontë ka ndodhur sot në shtëpinë më të famshme të Shqipërisë. Gerta dhe Valbona nuk kanë arritur të zgjidhin konfliktin mes tyre, por përkundrazi situata ka shpërthyer në tensione më të mëdha. Pasi Gerta u caktua si liderja e kësaj jave dhe nisi të ndante detyrat e shtëpisë, disa banor kanë kundërshtuar shpërndarjen e tyre. Por papritmas, Valbona ju afrua Gertës dhe e përqafoi, ndërsa Gerta e kapi për flokësh. Situata ka eskaluar kur ato kanë filluar të prekin njëra tjetrën në mënyrë shumë arrogante.